Përshëndetje të dashur nxënës. Sot me ju do të jem unë, mësuese Arita Gjemaidi. Sot së bashku do të mësojmë në lëndën e matematikës, njësia mësimore parashikimi i mundësive. Çka do të thotë probabilitet? Probabilitet do të thotë gjasë ose mundësi. Probabiliteti një ngjarje tregon mundësinë që ajo ngjarje të ndodhë. Pra, probabiliteti një ngjarje shprehet me numrat nga 0 deri në 1. Nëse probabiliteti një ngjarje është 0, atëherë kjo do të thotë se ngjarja është e pamundur. Por nëse probabiliteti një ngjarje është 1, atëherë themi se ngjarja është e sigurt. E demonstrojmë me anë të një shembulli të thjeshtë. Marim një monedh metalike, për shemu, monedhën prej 2 eurove. Ajo ka 2 anë, pra 2 faqe. Anën që e tregon numrin e eurove, që shkruajme në, dhe anën që tregon figurën që e shkruajme fë. Nëse hidhim këtë monedh në ajer, dhe pasi të qetësohet ajo, vrojtojmë faqën e sipërme të monedhës. Cilat janë mundësit për faqët e sipërme të monedhës? Sigurisht se do të kemi ose faqën me numër, ose faqën me figurë. Do me thënë, gjithsej kemi 2 mundësi. Atëherë, probabiliteti që të bie faqja e monedhës me numër, është e barabart me 1/2. Gjajshëm, probabiliteti që të bie faqja e monedhës me figurë është e barabart me 1/2. Pra, këtu kemi të bëjmë me ngjarje mundësi të barabarta të ndodhjes. Probabiliteti një ngjarje përkufizohet si thys. Në emëruesin e secilës shkruajmë numrin e të gjitha mundësive të realizimit, të ngjarjes, kurse në numrues shkruajmë numrin e mundësive të favorshme të ngjarjes. Pra, në rastin e hidhjes e monedhës kemi vetëm 2 mundësi, pra, ose faqja me numër, ose faqja me figurë. Kështu që, probabiliteti që të kemi faqën në të monedhës, është i barabart me 1/2, dërsa probabiliteti që të kemi faqën F të monedhës është i barabart me 1/2. Në rastin e hedhjes e monedhës, përjashtohet mundësia që ajo të ndalet në tehun e saj. Nëse ndodhë kështu, hedhja duhet të përsëritet. Vazhdojmë me një shembull tjetër. Supozojmë se në një pako ndodhen 5 topa me madhësi të njëjtë, por me ngjyra të ndryshme. 2 topa janë me ngjyrë të verdhë dhe 3 janë me ngjyrë të kaltërt. Rastësisht e nxjerrim një top nga pakoja. Sa është probabiliteti që topi i nxjerrur të jetë me ngjyrë të verdhë? Dhe sa është probabiliteti që topi i nxjerrur të jetë me ngjyrë të kaltërt? Një top nga pakoja me 5 topa mund të nxjerrim në 5 mundësi ose në 5 mënyra. Për të nxjerrë një top me ngjyrë të verdhë nga pakoja, kemi 2 mundësi nga gjithsej 5 mundësit. Dhe me thënë, probabiliteti ngjarjes që topi i nxjerrur të jetë me ngjyrë të verdhë është i barabart me 2/5. Gjajshëm si në rastin A, probabiliteti ngjarjes që topi i nxjerrur të jetë me ngjyrë të kaltërt është i barabart me 3/5. Kalojmë të shembulli tjetër. Supozojmë se në një qese kemi 5 çokolata të zeza, 11 çokolata me ngjyrë me çumësht, dhe 4 çokolata me lajthi. P
Pra, gjithsej, 20 çokolata. E nxjerrim në mënyrë të rastësishme një nga çokoladat nga qesja. Sa është probabiliteti që çokolada e nxjerrur të jetë e zezë, me qumsht apo me lefi? Me qenë se që në qese kemi gjithsej 20 çokolada, atëherë konstatojmë se kemi gjithsej 20 mundësi për të nxjerrur një çokoladë nga qesja. Këtu kemi paraqitur çokoladën e zezë, çokoladat me qumsht dhe çokoladat me lefi. Pra, kemi 5 mundësi për të nxjerrë çokoladë të zezë nga gjithsej 20 mundësit. Kemi pra 11 mundësi për të nxjerrur një çokoladë me qumësht nga gjithsej 20 mundësi. Dhe te çokolada me lajthi kemi 4 mundësi për të nxjerrur një çokoladë me lajthi nga gjithsej 20 mundësit. Dhe me thënë që probabiliteti ngjarjes që çokolada e nxjerrur të jetë me ngjyrë të zezë është e barabartë me 5/20 ose 1/4 e çokoladave. Gjajshëm si në rastin A, probabiliteti ngjarjes çokolada e nxjerrur të jetë me qumsht është e barabartë me 1/10. Ndërsa gjajshëm si në rastin A dhe B, probabiliteti ngjarjes që çokolada e nxjerrur të jetë me lejthi është i barabart me 4/20 ose 1/5. Çka mund të përfundojmë? Duke shikuar rezultatet e rasteve A, B dhe C, përfundojmë se probabiliteti ngjarjes çokolada e nxjerrur është me qumsht është më i madhi, sepse janë 1/10, kurse probabiliteti ngjarjes çokolada e nxjerrur është me lejthi, është më i vogli, sepse janë vetëm 4/20. Kjo ndodhë sepse në qese kemi më së shumëti çokolada me qumsht, pra i kemi gjithsej 1/10, kurse më së paku çokolada me lejthi, gjithsej 4 çokolada. Kalojmë të një shembull tjetër. Shembulli tjetër është: në një klasë me 27 nxënës është bërë një anketë se cili prej sporteve, futbolli, voleybolli, basketbolli, noti dhe atletika u pëlqen më së shumti. Rezultatet e anketës treguan se futbollin e pëlqejnë 10 nxënës, voleybollin e pëlqejnë 5 nxënës, basketbollin e pëlqejnë 5 nxënës, notin e pëlqejnë 4 nxënës dhe atletikën e pëlqejnë 3 nxënës. Nëse e zgjedhim një nxënës nga kjo klasë, atëherë sa është probabiliteti që nxënësi i zgjedhur ta pëlqejë futbollin, voleybollin, basketbollin, notin apo atletikën? Së bashku do të gjejmë se sa është probabiliteti që nxënësit e pëlqejnë sportin e futbollit. Gjejmë se sa nxënës kemi gjithsej. Pra, gjithsej kemi 27 nxënës. Pra, mblidhen numri nxënësve dhe gjithsej kemi 27 nxënës. Nga 27 nxënës të anketuar, vetëm 10 prej tyre e pëlqejnë futbollin. Pra, futbolli, si sporti preferuar, e ka probabilitetin 10/27. Nga rezultatet e anketës, marim tabelën. Pra, në rreshtin e parë shkruajmë sportet, dërsa në rreshtin e dytë shkruajmë numrin e nxënësve. Sportet pra janë futbolli, voleybolli, basketbolli, noti, atletika. Dhe numri nxënësve 10 pëlqejnë futbollin, 5 voleybollin, 5 basketbollin, 4 nxënës pëlqejnë notin dhe 3 nxënës pëlqejnë atletikën. Pra gjithsej janë 27 nxënës. Me qenë se
vetë nxënës nga gjithsej 27 nxënës pëlqejnë futbollin, atëherë probabiliteti që nxënësi i zgjedhur rastësisht të pëlqejë futbollin është 10 të 27-at. Gjajshëm, probabiliteti që nxënësi i zgjedhur rastësisht të pëlqejë voleybollin është 5 të 27-a. Probabiliteti që nxënësi i zgjedhur rastësisht të pëlqejë basketbollin është 5 të 27-at. Probabiliteti që nxënësi i zgjedhur rastësisht të pëlqejë notin është 4 të 27-at. Dhe probabiliteti që nxënësi i zgjedhur rastësisht të pëlqejë atletikën është 3 të 27-at. Dhe për fund, të dashur nxënës, detyrë shtëpie keni të demonstroni shembullin me monedha në shtëpi dhe këtë shembull ta shkruani në fletore. Detyrat të dërgohen në formë elektronike te mësuesja juaj. Miru pafshim, herave tjera. Thank you.